pam edhe disa foto të tjera që janë trupa të mbuluar. Dhe ka qenë pikërisht Bekimi, i cili ka nxjerr video dhe foto të ralla nga koha e luftës dhe bëhet fjalë pikërisht për masakrën që u bë familjes Jashari. Do na tregosh pak më shumë se si u gjendet ti në këtë vend dhe se si fotot u shpërndan. Unë kam jetuar në Zvicër dhe kur erdha për pushime, e zgjata pushimet pak edhe ndodhen rasti i Likoshanit, i Qirezit dhe i Prekadit, domethënë 5-6-7 marsi. Meqenëse se unë as nuk isha ushtar, as nuk isha armë, isha në një organizatë domethënë ilegale të Evropës atje të LPK-ja që ata gjithherë kërkonin çkado që shohim me filmumin, me incizum, me marrin fështu. Edhe une, kur erdhe një televizion në Suedez, me një automjet, një lëndraver i bardhë, vetëm me dhe tape, kështu TV. Edhe në momentin që ta komunikon në Suedez, une përshkak se kam jetu një kohë në Suedi, kërkonin në drejtim të për lagje një ashare, edhe une thash, t'ju shoqëroj, dvi me ju, ata në një farë mënyre u sepun, po me gjitha të në hypa në automjet edhe vazhdu me i tregova rrugën kur kemi shku poshtë atje i mi shpërnda, edhe unë i mundu me këto fotografi që i kam shkrep në lagjen jasharaj edhe në pjesën tjetër ku kanë qenë kufomat kanë qenë jashtë lagjes, që i tregojmë botës se që ka pëndodhë në Kosovë edhe të angrisim vedije në shqiptarve që tani është momenti ose ku të rrokum armët dhe të luftojmë për drejtën tonë më sublime për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Shumë interesante. Këtu pastaj kam shkruar domon për herë të parë në jetën time që kam dhënë një intervistë para mediave, para kamerave, ka qenë 13 mars i vitit 98 me Besën e Arslanin në Radio Televizionin Shqipërisë dhe tani është rasti i dytë pas 25 viteve që komunikojmë me televizionin tuaj ABC News. Ja, jemi duke parë kërcime me armë, po ajo që të bën përshtypje është aparatin si e ke gjetur në atë kohë. Aparatin e kum pas me vete, ka marrë domethënë me qëllim nga Gjeneva pas. Nga Gjeneva. Ka ardhur për to, ka dashur të bëjë një lloj dëshmie të asaj që po ndodh në Kosovë. Për atë arsye, domethënë ku marr pushimin pak më gjatë, po ku e mendoja që do ndodhen gjithë këto, domethënë pikërisht 6-7 km afër fshatit tim.